Tumori i vret premtimin volejbolistës 18 vjeçare në vetëm pak muaj. Angelika Abate ishte vetëm 18 vjeçe. Ajo ishte një volejboliste shumë premtuese me një karrierë dhe jetën përpara. Por kjo e ardhme e ndritur i është ndërprerë asaj pasi ndoshta fati nuk donte që ajo të jetonte. Një tumor në tru i mori jetën vajzës së re siciliane. 18 vjeçaria u përball me një formë shumë të rrallë të tumorit në tru. Mjekët e zbuluan atë në shkurt, ndërsa Angelika menjëherë tregoi qëndrueshmëri dhe vullnet për përballimin e sëmundjes së rrallë. Ajo dëshironte të luftonte me të keqen që e kishte goditur. Familja e Angelika filloi të mbledh fonde për shpëtimin e saj. Angelika duhet i nështroi operacioneve shumë delikate dhe të shtrenjta në Gjermani, duke qëndruar me shpresë për jetën. Më shumë se 100.000 euro u mblodhën vetëm 3 ditë dhe Angelika arriti të nështrohet operacioneve në Itali dhe më pas jashtë, si dhe terapive pasuese. Por situata mbeti kritike, efektet nuk ishin ashtu si shpritej. Vëllai i saj Carmelo Abate tha, ndonjëherë ndodhin mrekulli dhe për të ne kemi nevojë për ndihmën e të gjithëve. Fatkeqësisht, epilogu i kësaj historie ishte më tragjiku. Angelika nuk ja doli. Angelika ishte nga Rocco Lumera, Messina. Ajo kishte dëshirë shpërthyse për të jetuar jetën tipike të moshës së saj dhe e tregoi atë përmes pasioneve të saj të shumta. Ajo pëlqente të luante volejboll, të këndonte, të shkruante dhe ishte një lexuese rregullt. Komuna e Rocco Lumera dhe qyteti kanë mbajtur zi pas njoftimit të familjes. Angelika jone mrekullueshme u largua përgjithmonë natën e kaluar.